Vendosën finalen, gjyqtarët janë larguar nga fusha të rrethuar nga policia. Gjyqtari kryesor Hamiti bashkë edhe me ndihmësinë e tij ishin protagonist në finalen me Skënderbeut dhe Laçit, ku me një penalti tepër të dyshimt ndikuan në fitoren e Skënderbeut. Në momentin kur po largoheshin nga fusha e lojës, trupa e arbitrave kanë qenë të rrethuar nga rrojat e sigurisë, por edhe nga policia.